Dear Prime Minister, I nderuar zotë kryeministër, nderuar ministre gjonaj, të nderuar koleg, të nderuar miq. Një javë më parë Komisioni Europian miratoi, siç e dini edhe ju, paketën e zgjerimit, duke përfshirë këtu edhe raportin vjetor të Komisionit Europian për Shqipërinë. Në po të njëjtën ditë, Greco, pra grupi I shteteve kundër korrupsionit, botoi po ashtu edhe shtojcën e raportit të pajtueshmërisë të vitit 2018. Mendoj që të dyja këto materiale na ofrojnë mundësinë që të reflektojmë për ecurin, për parimin e bërë, deri më tash dhe të diskutojmë mënyrën më të mirë të duhur në luftën kundër korrupsionit në Shqipëri. Bashkimi Europian e ka mirëpritur raportin e Grekos, në të është treguar pra ecuri për parime që prej korrikut të vitit 2018 dhe është edhe në përputhje me vlerësimin e komisionit në disa nga gjetjet. Sa I përket luftës kundër korrupsionit, në raportin vjetor të komisionit është thënë, është shprehur që Shqipëria ka një nivel të caktuar për gatitjeje për të qënë për të bërë pjesë e bashkimit Europian. Dhe pak fjalë ko është gjuajon teknike për të thënë që Shqipëria ka ende mjaft punë për të bërë. Gjatë vitit të shkuar, Shqipëria ka vazhduar përpjekjet e saj për të përmirësuar bilancin ose historikun e saj në lidhje me ndjekjen penale, me hetimin ndjekjen penale dhe çështjet gjyqësore për korrupsionin. Në veçanti, ne kemi parë një sër dënimesh për zyrtarë të nivelit të ulët dhe të mesëm. Është e natyrshme pra të themi që reforma në drejtësi në veçanti vetinku kontribuojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në luftën kundër korrupsionit. Për shumë më shumë se 286 magistrat që kanë kaluar vetingun 62% janë larguar nga detyra kryesisht pasi nuk mund të justifikonin pasurinë e tyre ose janë larguar vetë. Procesi I vetingut dhe rezultatet e vet janë shumë të rëndësishme madje kyçe në luftën kundër korrupsionit si edhe për të marrë sërish besimin e publikut në gjyqësor dhe në organet e zbatimit të ligjit. Po ashtu vitin e shkuar kemi parë edhe përparime në krijimin e disa institucioneve të rëndësishme të reformës në drejtësi, prokurorin e përgjithshëm të emëruar, SPAK-un, krijimin e vet, por po ashtu edhe në dhjetor të vitit 2019, krye prokurori I posaçëm, 13 nga 15 prokurorë të posaçëm që funksionojnë pra janë në detyrë dhe ndaj zyra e prokurisë së posaçme është plotësisht operacionale, kemi pasur vetoreshën e byros kombëtare të hetimit që është emëruar nga këshilli I lartë për prokurorisë dhe po komisioni I përzgjedhjes në këtë moment që flasim po përzgjedhë dhe hetuesit në këtë njësi dhe organ kaq të rëndësishëm. Roli I ILDKPK-is është shumë I rëndësishëm në identifikimin e konfliktit të interesit, në kontrollin e deklarimit të pronësisë dhe të pasurisë, por e rëndësishme ishte edhe miratimi I ligjit për sinjalizuese dhe mbrojtjen e sinjalizuese dhe ashtu si që shtonë edhe nga Greco, ne presim në fakt që të shikojmë edhe deklarimet online, si dhe sistemin e kontrolit të faqes internetit të ILDKPK-is që të fillojnë nga puna në janar të vitit 2021 dhe me kënaqësi shikoj që jo vetëm BE-ja, por edhe SBA-ja dhe Këshilli I Evropës janë partner në këtë zhvillim. Pavarësisht të gjitha këtyre gjërave, situata e korrupsionit vazhdon të mbetet e tillë pra ku korrupsioni vazhdon të mbetet I shtrirë gjithandej dhe vazhdon të jetë shqetësim serioz për shtetet anëtare dhe për Bashkimin Evropian. Prandaj kërkon kjo luftë kërkon përpjekje të mëtejshme të strukturuara dhe të vazhdueshme, si dhe dënime të formës së prerë për zyrtarë të nivelit të lartë, të cilat kanë qenë teje të ulta dhe fatkeqësisht kjo është diçka që ne e kemi thënë në të gjitha raportet tona të mëparshme. Kemi parë për shkakun në një sër vendesh të tjera, përfshirë edhe në shtete anëtare të Bashkimit Evropian, që duhen pikrisht këto dënime të zyrtarëve të nivelit të lartë që shoqëria, që publiku, qytetarët kuptojnë që askush nuk mund të qëndrojë mbi ligjin. Dhe për këtë ne kemi një pritshmëri të lartë nga SPAK-u, nga gjykatat, pra të SPAK-ut për të rritur kapacitetet e hetimit ndjekjes penale dhe për të ndjekur gjithçka deri në dënimin e formës së prerë për çështjet e korrupsionit.
Është premtuese për shembull që shikojmë që janë nisur hetime kundër 23 magjistratëve të cilët janë skualifikuar nga procesi I vettingut, duke përfshirë 9 nga gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë. Natyrisht u përmend këtu edhe lufta kundër pastrimit parave. Kjo është një çështje tejet e lidhur me ecurinë e Shqipërisë, por që monitorohet po ashtu dhe nga Këshilli I Evropës nga Manivali. Raporti ynë vjetor ka kërkuar që të ketë veprime të mëtejshme në këtë fushë, prandaj është kyçe që të gjitha rekomandimet e planit të veprimit për cilin është rënë dakord me FATF-n ose task forca për veprimin financiar të vijnë në zbatim sa më shpejt që të jetë mundur. E dim që hapa pozitiv janë ndërmarrë, por lufta duhet të vazhdojë. Sa I përket luftës kundër korrupsionit, Bashkimi Europian dhe shtetet anëtare janë partnerët nga partnerët më të fortë të Shqipërisë. Që për ndërhyrjes së parë madhore për të luftuar korrupsionin në vitin 2009, Bashkimi Europian ka investuar më shumë se 20 milion euro në këtë sektor, duke përfshirë këtu mbështetje të drejtpërdrejtë institucioneve me anën e programeve të binjakëzimit, po ashtu një kontratë për reformën e këtij sektori, si edhe bashkëpunimi me Këshillin e Evropës, ashtu siç e ke përmendur me atë që quhet mekanizmi horizontal. Jam po ashtu mjaft krenar që të them që në mënyrë të drejtpërdrejtë ne kemi mbështetur edhe organizatat e shoqërisë civile që punojnë në këtë fushë në të gjithë Shqipërinë. Është e qartë që këto ndërhyrje kanë dhënë kontributin e tyre, qoftë në mënyrë të drejtpërdrejtë, qoftë në mënyrë të tërthort, në arritjet që janë bërë për rekomandimet e Grekos, ashtu siç u diskutua sot, dhe projektet e financuara nga BE-ja kanë dhënë kontributin e tyre për kuadrin rregullator për lobimin dhe përmirësimin e ligjit për financimin e partive politike. Për vitet e ardhshme, ne kemi identifikuar, siç mund ta dini, edhe mbështetje të mëtejshme me anën e kontratës për reformën në sektorin e mirëqeverisjes, si edhe shumë më shumë mundësira me anën e të cilave mund të kontribuojë shoqëria civile. Në mbyllje, zonjat dhe zotrinj, më lejoni të them që Bashkimi Evropian është dakord me përfundimet e nxjerra nga e konstatuara nga Greko për ecurinë, për parimin apo progresin e bërë nga Shqipëria dhe ne me kërshëri presim raportin e raundit të 5 të vlerësimeve të Grekos. Por, lufta kundër korrupsionit është një luftë e të gjithë shoqërisë dhe ne do të jemi fitimtar vetëm në rast se të gjithë luftojmë së bashku, qeveria, shoqëria civile, akademikët, media, të gjithë bashkë. Nuk ka një zgjidhje të shkurtër, pra një qark të shkurtër. Është një zgjidhje e cila kërkon përpjekjet e të gjithë shoqërisë, natyrisht me vlerësimin e fortë politik, me kuadrin e duhur të shëndetshëm institucional për të pasur këtë renditje kaq të qartë dhe lëvizje të kulturës për drejt integritetit dhe ndershmërisë. Thank you, Ambasador Soreca.